Historia e kamionistëve shkon pas në dekada, madje një shekull të tërë. Industria e kamionëve në tërësi është sot një ndër mjetet kryesore të zhvillimit të tregjeve, si element thelbësor, por i nënvlerësuar shpeshherë në zhvillimin e ekonomisë. Historia e shoferëve të kamionëve të tyre është një histori e gjatë, e patreguar shpeshherë dhe me shumë sakrifica. Kur mendimet shkojnë pikërisht tek brezat e tërë që ndër dekada derdhën djersën e tyre që shoqërisë të mos i mungoj asgjë. Dhe në Shqiprinë e izoluar, stërmundimet e tyre janë një shembull i një pune vetmohuese, larg familjes dhe me shumë përgjegjësi për ekonominë e izoluar të atyre viteve. E para, ajo që ne do të konsideronim një kamion, daton në vitin 1896. Inxhinieri gjerman Daimler përdori një karrocë të tërhequr me kuaj dhe e pajisi me një motor me 2 cilindra të montuar përpara me 4 kuaj fuqi. Kamionet e parë nuk ishin hum të përparme, goma të forta dhe motori ndodhej nën sedilin e shoferit dhe kështu lindi kamioni. Në vitet e hershme të automobilve nuk kishte pothuajse asnjë rrugë të asfaltuar ku këto mjete të lëviznin. Deri në vitin 1914 kishte më pak se 15.000 milje rrugë të asfaltuar. Me lulzimin e industrisë së kamionëve gjatë viteve 80 dhe 90, kompanitë e kamionëve sfiduan njëra tjetrën për të ofruar dizajnet dhe veçoritë më të mira të sigurisë për kamion dhe rimorkë. Konkurenca çoi në përparime të mëtejshme për gjatë shekullit të 21. Edhe se sot, kushtet e punës cilësohen relativisht të ndryshme, sërish, një nga ato sakrifica personale është shpesher shëndeti i kamionistëve. Një mënyrë jetese e ulur dhe një dietë e keqe për shumë vite, e zakonshme për shoferët në distancat e gjata, përfundimisht e bëjnë dëmin e tyre. Por sot do të tregojmë një histori tjetër. Kamionistët shqiptar, kudo në botë, janë bërë bashk dhe kanë krijuar një komunitet i cili quhet Kamionistat Shqiptar Forever in the World. Më të lidhur se sa distancat e largëta që ata përshkruajnë, ata janë të thjeshtë, të mirë, të duruar dhe punëtor të mëdhenj. Një nga veçoritë e tyre është shpirtmadësia e tyre. Këta luftëtar të rrugës kanë qenë gjithnjë punëtor thelbësor në vend, në Shqipëri, Europë, Amerikë dhe kudo që ata shkojnë dhe punojnë. Banesa e tyre nuk është vendi ku ata qëndrojnë, por ata janë udhëtarët më të mëdhenj për të mbajtur në këmbë një shoqëri të tërë. Nuk është për t'u habitur që shumë këngë të vendit për drejtimin e kamionëve ma gjepsin aventurat dashurore të kamionistëve me një vajzë në çdo qytet. Por në fakt, ka më shumë këngë për familjen dhe besnikërit, një ndërto është edhe kjo këngë. Kamionistët nuk janë vetëm heronjë të familjes së tyre. Ata janë heronjë tanë dhe shërbejnë si element thelbësor të zinxhirit të furnizimit, duke u përballur me rrethana të rrezikshme për të ofruar ushqim. Në Shtetet e Bashkuara, ata kanë fest kombëtare të shoferëve të kamionëve. Faleminderit Zotit për kamionistët, tha ish presidenti Trump në një ngjarje në Shtëpinë e Bardhë, për nder të shoferëve të kamionëve dhe përgjigjen e tyre kryesore ndaj COVID-19. Ju jeni heronjtë e Amerikës dhe botës, shtoi sekretarja e transportit asaj kohe, Kaho. Kështu Shtëpia e Bardhë është bërë gjithnjë një vend ku kamionistët kanë një vend të veçantë ndër presidentët amerikan. Për shumë njerëz, transporti me kamion nuk është vetëm një punë me pagesë të lartë ose të ulët, por një thirrje midis brezave për rolin dhe kontributin e tyre të pamas, midis sakrificës, besimit, familjes dhe korrektesës në dërgimin e të mirave materiale, atje ku njerëzit ka nevojë. Kjo ishte edhe historia e këtij grupi, kamionistët shqiptar Forever in the World, ose përgjithmonë në botë. Megjithatë, pavarësisht se çfarë i pret, transporti me kamion, lirika dhe nderi i profesionit do të mbizotrojë, jo vetëm të paktën në një këngë. Ndaj, ne ju ofrojmë profilet e këtyre njerëzve që kanë ngritur këtë komunitet.
Përshëndetje miqësinë e familje, në këtë moment të parë do doja të flisja me zotin Albert Metasani, cili është edhe një ndërkrijuesit e asaj që quhet ndryshe komuniteti i kamionistave shqiptar në të gjithë botën. Forever in the world. Forever in the world. Exact. I dashur Albert, a mund na thuash si lindi kjo ide për të krijuar këtë grup? Atëre, përshëndetje. Pashtu që relativisht më i ri nga të tjerë i domani. Jo, jam më i madh. Jam më i madh, ja? Po, po. Okej, dakor. Na të se. Tani, s'ky program quhet familje dhe ka të bëj shumë me neve. Sepse neve kemi familjet tona që jetojnë dhe punojnë për to. Kemi edhe familjen e madhe, kamionistë shqiptarë, Forever in the World, që jemi shumë shofera, për thuj se gjithë shoferat në për si komunitet, sa bëjni, sa përsi? Ne kemi faqen tonë me 3.000 kamionista. 3.000 kamionista. Po që jemi në gjithë botën, edhe në Shqipëri, gjithë kontinentet. Vetëm ki nuk kena me shofer, nuk e di si se kena në grup me fjallë, po. Vajta për në Facebook, ose media sociale. Edhe, kjo për nërë si familje mëdhe, sepse funksionon si familje. Ne kena një grup për qefin tonë. Pra keni hapur një grup kryesisht për qef? Për qef dhe për të njëmu njëni tjetrin. A, edhe për punë. Sepse kamionisti është gjithmonë larg kontakteve, larg shokve, larg gjithë shkaje. Dhe ky grup ne na lidh sepse është një pikë referimi ku të gjithë kamionistat gjejnë njëri tjetrin. Gjejnë shokët ku kena vite që nuk jena taku. Gjejnë zgjidhin problemet. Ti je futur në këtë grup apo? Po jo, nga të parët është Bert Aga, Lir Karapici edhe un jam një futur. I treti, po. Nuk ka parë të fundit jo, te grup për të kuptuar më shumë si jo, ka ecur. Po, në këtë grup për shumë, ky grup është si ai që është kamionist i thjesht, si ai që është në Amerikë, që është Bertaga, administratori i parë, edhe praktikisht është dhe financues si më i madh në grup, sepse Berti është që financon e bën më tepër. Në tjerët gëzojmë këto gjonat që Berti i ofro më shumë. Dhe janë njësoj. Nuk ka të bëj i pari, i funit, i dyti, i treti. Do me thonë, edhe shoferat, kush është me i vjetri, me i ri, unë kohë e gjithë, thjesht njifen dhe morim nga njëni tjetëri aty. Absolutisht nuk ka të bëj. Thjesht jemi gjithë i soj, po për shumë, neve kemi shumë probleme rrugëve. Nga më të nërshme. Edhe si grup jemi mundu me u lidhë me firma tona, me shoqata tona, me serviset tona, me lavazhet tona. Do më thonë, nuk kalo kamion në Europë, pashku ke lavazhi, ke Elisi që është në Durrës, para Durrësit. Dhe Elismeta, gjithë bëhet radha kamionave aty, do kalojnë, do lakë, është joni, është Forever in the World. Nuk është reklamë, se është i grupit. Lanë aty e i bënë. Pastaj kemi serviset tona, kemi shokët tonë, firma tona, firma Shala, kemi firma Speciano në Itali, që është nga firmat më të mdhaja, që ka në jug dhe në veri që i ka hap dyrët gjithë shoferave, kamionistave shqiptarë që punojnë, paguën mirë, sakt, pa probleme, pa... Për gjithë kemi... shqiptarët dhe problemet që keni në vëndët respektive, në temi, si vjetë një gjitha, për syë të kësaj, sepse unë për shumë që nisëm 4 mëgjesit, ose jam duke të natën dhe më ka pora 4-5 në autostradën, bje Lapi, Shëmbull, Bologna, Ancona ose Pescara, Bologna. Ndodh një aksident i madh, vllokohet autostrada. Pra A35-a? A35-a, E75-a, ka një aksident se ndodhën për ditë. Qar, për ti. Edhe, kur unë e shofë që aty... Kjo sili kosto për arsyet... Po, sili kosto për arsyet kartës, arsyet ngarkesës që ka... Qar. Lajmërojmë që filan autostrada është bloku nga kjumë. Vend, këte vend, qënë koordinatat, normalisht, dhe ato për në të vijim, dalin nga rrugë dytësore, sada së dalin, gjenë njërë tjetër për shku për bërë nga kjesën, sepse tjetër sot dhe blokohen aty edhe... E një përre, ku janë më përqëndruar kamionistat shqiptarë për gjithësisht në jashtë Shqipërisë, në diaspora? Atere, Italia është më e madhja. Italia mban kamionistat më shumë shqiptarë për arsyen, sepse ka njoftë patentat parat, ka hap dyrët, janë shumë kompani në Itali. Kjo që të ashtu në Speciano, vetëm kjo ka mbi 500-600 kamion që ka mbi 100 shofera shqiptarë. Nuk janë pak 100 kamionista që të punojnë stabil në gjithë Evropën edhe në gjithë Italinë. Ka shumë firma. Shtetet tjera ku ndodhen më shumë të shqiptarët?
Kam i detin Gjermania tani ishte si? Jo, Gjermania. Po, po, gjithë Europa, domethënë po ta marrim nga Gjermania në Austri, Belgjik. Ja, Belgjik. Edhe në Belgjik, për shembull Dimitris Delis është një shqiptar. Qaj. Që ka hap kompanitë vetën dhe ka punësuar shofer tonët. Ja. Po shqiptar dhe i ka punësu në Belgjik. I ka bërë kontrata pune, cakta, dokumenta dhe i ka punësu. Firmë serioze dhe shumë e mirë. Britania Madhe. Britania Madhe, po... Duke qenë i shullore. Duke qenë i shullore dhe klima nuk i pëlqen shumë shoferave tonë. Po në Amerikë pastaj? Në Amerikë kemi pastaj Bertagën, që atje Amerikë, Kanada, kemi Albertagën, Kanada, Albertagën, Amerikë, Amitaliun, Kanada, që... Jam për pjesën turnin se kur neve flejmë, ato janë zgjuar. Dhe shërbimi është 24 orë. Domthonë, prandaj jemi kombinuar me të lidhur atë farë feje dhe grupi është omëlsin, shërbet, me fjalë siç që kemi në ato shprehje tona. Pra, nga Shtetet e Bashkuara, në Kanada, në Europë, po dim këtu në rajon? Atëherë, tu rajon kemi në Kosovë, Maqedoni, Malzi, kemi grupin Meraklit e Kamionave. Ah, ka dhe i grup Meraklit e Kamionave? Po, të kam dërguar dhe fotografin, është Valon Mukurtaj, që ka kamionin më të veçantë të Shqiptarisë, që e ka me Skënderbeun dhe Adem Jasharin, që ku do që shkoj... Po ju edhe festoni, dashur Alberto? Ne festojmë, po. Ne festojmë për vjetorin tonë, festojmë festat e nëndorit, festojmë vitin e ri, po, festojmë vitin e ri, po, kemi një fest vërtet bukur. Se krijoni këtë atmosferë? E krijojmë për arsye që ne, shoferat më të largët, që nuk kemi kontakte, dhe nuk kemi iftojmë, që domosdoshmërisht në ditë të veçanta, bëjmë një fest dhe të njihemi atë, me njëri tjetrin. Shkëmbejmë mendimet, eksperiencat e gjithë ato tonat, dhe t'japim një shëngull pozitiv, harmoni, muzik, hare, t'ket vetëm mëmëllësirë në grupë. Si shtemi në shërbet për baklava. Fundit i po vjenë, ku është ushurimi për kamionistët? Për kamionistët shqiptarë gjithmonë ushurimi, Zoti i rujt dhe paqin shnet e jetë. Zoti i dhënë forcë për me punu dhe t'kenë shnetin ato dhe familjet e veta, sepse ne jemi largë dhe menjën e kemi t'ke familja, ditë e natë. Faleminderit. Mirë ishim me zotin Albert Hasani, një ndër personat kyç, le të themi, ato që quhet administrimi i faqes së kamionistëve ose komunitetit të krijuar i cili shoqat. I cili dëshiron që këtë organizatë shoqat ta kthejë në një punë të rëndësishme edhe shpërndarje informacioni midis njëri tjetrit, por edhe një familje e madhe. Familje e madhe që u thon nga cepi në cep. Në botë. Jam këtu me zotin Ilir Karapici. I dashur Ilir, përshëndetje. Faleminderit që pranua të ishit edhe të merra një intervistë për kamionistët shqiptar in the world forever. Në botë përgjithmonë, forever in the world. Po. Ju Ilir që nga mbi emri Karapic, Karapic janë Tiranës, kështu që Tiranës. Kështu që ju keni filluar udhëtimin tuaj si kamionist kur? Si kamionist 22 vite përpara. 22 vite përpara. 22 vite përpara në Itali. Nuk e di sa vjeç ke qenë atë kohë? Na 32 vjeç, 30. Pra ju emigruat drejt Italisë. Po, drejt Italisë. Dihet i jepnit kamionit? Përpara ditë që i jepsha kamionit tu. Mhm. Kishe filluar punë, domethënë shumë pak. Shumë i rritur. Po, shumë i rritur. Dhe atje fillon punën me kamion. Dhe filloi punën me kamion në Itali. Ka qenë vështirë, dashur Ilir? Fillimi ishte shumë vështirë. Do flasim për fillimin se ky është fundi. Po. Fillimi ishte shumë vështirë fillimi. Se nuk e njihej italian. Nuk e njihej gjuhën, nuk e njihej rrugët. Do shoj rrugët me Shqipërinë, me rrugët e Evropës. Italia. Çfarë kamioni ke pas për të parë? Pas Iveco. Kam pasur punë me tinë e tinë, posta. Posta ti. Posta italiane. Posta të shpejtë. Po. Edhe punoshim gjithmonë natën. Sa tonazh ke pasur? Tonazh gjithmonë total është 32 ton. 32 ton. Tonazh, po ishte me gjona të lehta. Çfarë distancash bëj? Po, ishte me lehtë. Distancat e ishte, bravo, ishte distanca të lehta. Ishin distancat të Milano, për shumë Milano, Rom, Milano, Napoli. Ose që do duesh në orë të tërë. Do duesh në orë, atë e s'kisha orë, tani e janë modifiku gjonat. Atë e asë telefon nuk ka pasur? Telefon kisha, po telefon normal, nuk isha asë video, asë... Po, qatë, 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 qatë.
I dashur Ilir, ku shikon 20 ca vite për para, me sot, mendon se ka ndryshuar, por duke e pasur, duke e krasuar atë me vështirësit që kalojnë kamionistët? Ka ndryshuar shumë gjona. Çfarë? Për para ishin makinat e vjeta, sa të kohë ishin. Qartë, qartë. Kurse tani ka ndryshuar shumë. Tani janë skanja të reja, janë makinat të reja. Janë modifikuar të punës. Këtu ku jemi ullu, në fakt, është një super makinë. Super, është kërë. Edhe e kënaqshme për ta parë, me një atrecatur, do të thëshën shumë mirë brënda. Pa e ndërëj... Në ti gjekë pucët ku fusit brënda? Do të shodë ndërëj më kamena, pa e ndërëj këmë bërë një shala, që nga bërë një të gjëvur. Ka ndryshu shumë gjona, ka ndryshu orët e guidës, ka ndryshu... Atëherë, i dashur i lirë, se ju keni arë nga Italia, se jemi dhe, janë dhe festat 28, 29, që ju po i festoni, por gjithashtu edhe dihet që kamionistët shkojnë rrugë shumë të lartë. Pse keni krijuar këtë grup që është kamionistat shqiptar Forever in the world. Allora, te grupe këtë e kryu, do më thonë, me shumë motive. Bashë me Albertin, e? Po, bashë me Bertangën. Dhe pas. Edhe me Bertangën, që është me sotori grupit, është në Amerikë, në këna në Florida. E kryu me të grupe, se kishë shumë në njësi, shumë gjona, dhe u kryu këtë grupi. Dhe me këtë grupin këna bo një familje të modhe. Pra, dy gjëra, Blerë. E para, dy familje në kanë kamionistët. Familjen e tyre, por edhe kjo familje e madhe. Sepse një nga gjërat që diskutohet më së shpejti për kamionistët është fakti që e lën familjen veç edhe udhtojnë me orë të tëra, me orë të largëta. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Dhe ku shikoj që ju mblidheni dhe krijoni këtë atmosferë, mendoj se është një gjë shumë e mirë. Shumë e mirë të kjo është që majmë familjet tona. Kjo është pasioni jonë, kjo është kamioni. Sa fëmijë ke? Unë kam 2 fëmijë. Edhe me këtë punë majmë familjet tona, majmë gjitha, edhe kjo është pasion. Kamionistët shkojnë larg. Tani janë dhe festat e fund vitit. Fund vitit ngjitën kamionistët në përshpije se nuk ka më. Qartë, qartë. Edhe kamionistët mos e ka. Të por e mban mend edhe një pyetje tjetër. E mban mend rrugën e fundit vitin e kaluar përpara se të ishin natalicjet ose ato që ju quani krishtlindje? Unë para shumë punoj mend për mëna. Jo, e mban mend rrugën e fundit para se të shkojnë në shtëpi. Se mban. Nuk e mas se unë punoj mend për mëna. Ah, okay, dakor. Punoj mend për mëna dhe çdo natë vin në shtëpi. Ah, okay, dakor. Nuk ose dal për shkakun jashtë. Nuk ke udhime shumë të larta. Edhe tash ky grupi kemë krijuar, domethënë, çfarë doni ta rrisni me anë të këtij grupi? Ne kemë krijuar misin, kemë krijuar gjithë jeni lidh pra më shumë. Jeni lidh misin njëri tjetrin, edhe kush ka nevojë për shembull, ne ndihmojmë shumë njëri tjetrin. Po si mund të ndihmoni njerëzit, se unë këtë se për shembull ka nevojë një person që kërkon punë. Neve e morim këtë personin, japim dhonat, e nxjerrim këtë grupit dhe japim drejtim për shembull një kompani tjetër. Qartë, qartë, qartë. Kemë një çuf. Kjo është për Shqipërinë apo edhe për gjithë Evropën? Për gjithë Evropën. Për gjithë. Pra grupi juaj është shtrit në gjithë Evropën. Po, Kanada dhe Amerikë, për shembull kush ka nevojë për shembull drejtojnë. Për shembull po Amerikën kanë Bertagën që drejtohet në botë. Kurse këtu kanë për gjithë. E mban mend defektin e parë që ke pas? Po bën. Se më atë përpara. Jo, defektin pam vona një gjë, domethënë po isha rrugës. Po, e. Ku ishte për para, ishte fillimi, nuk disha që ishte. Zbrit që ka peninët, është rrugët në më vonë, edhe pash një gomë që ishte rrugës. Qartë. Ate gomë e pash edhe fërnohë edhe kape qik me skaletën, në më tonë. Ardi policia, ta këtë është qesu, dhe. Qa ka dhe? Nuk disha që të më tonë, ta Elia e a bërë në shumë, Elia shëllit gjo. Elia e visë unë avanti, e fërnohë, Si e sjell Italia me kamionistët, me punën që ju bëni? A është problemi? A je i kënaqur me punën që bën, se bën punë të vështirë? Paga shumë, domethënë, paga shumë, domethënë. Je i kënaqur me këtë jetë? Mirë, domethënë, normale, por kërkoj më shumë. E mia nuk ka fund, domethënë. Normale, gjona normale, domethënë. Ky grup e ndjeni fort me njëri tjetrin? Shumë. Ndani shumë gjëra me njëri tjetrin? Ndajmë shumë gjëra me njëri tjetrin. Ndajmë shumë se ky grupi është grup familje. Qartë. Jena gjithë i grupi familje që i bëjmë shumë gjona, si gëzime, si idhërime, do ne jena shumë afër njëri tjetrit. Qartë, qartë. Kupto? Neve e i bëjmë, do më tonë, ofertat që na vinë për shumë, du mi shofer, edhe ne japim shofer. Masa ne, se qa bo, ne jena shtip shkesi, do më tonë, ne jena shkesi, për fejes, për fejes, bravo, ne bëjmë shkesi, ma thë ne... Shëshi kamionistat dhe fejo, kanë. Se, jo, për shkesi. Edhe masa ne, zdo gjo e zhidhin vetë, masa ne, masa për najt, aji që ka nevoj. E një pyrit, ndimoni njerës kërë shikoni në rrugë? Vajë se si të ndimojnë për shumë, si
Ku shiko, ku bën distanca të gjata? Ku bën distanca njerëz që cilët kanë mbetur në kilometra rrugë për shkakun ndihmë, ndihmojnë për shkakun kush oficina më afër. Ku është oficina më? Se thotë ai për shkakun çuna kam nevojë për këtë gjë. E hudh në grup për shkakun. Edhe kush është më një nga grupet që është pjesëtare dhe thotë e ke filon vend oficinë. Çdo më thon, lidh çdo gjë hudhet në grup. Hudhet në grupin jon dhe ai që është më afër e ndjen për shkakun thotë filon vend. Plus se kanë edhe faqen. Që faqen e Kompanisë Shqiptare Forever, që e shef gjithë bota faqen tonë. Mirë, unë të falenderoj shumë. Edhe do jemi në kontakt edhe për të parë edhe më tej se si do të shkojë grupi, por gjithashtu edhe është një formë falënderimi për gjithë punën që bëni, edhe për kontributin që jepni si shqiptar, jo vetëm këtu në këtë vend, por edhe jashtë ku ju punoni. Faleminderit edhe unë. Shumë faleminderit. Kishe një përshëndetje. Patjetër, do ta përshëndes gjithë çunat e grupit Forever një dorë, gjithë ndjekësit e faqes tonë. Përshëndet dhe Bertaga me sotonin, që është në Amerikë, që nuk dohet një ditë nesh. Përshëndet gjithë, ja galoshe të i ditë bukur, i pun të marë gjithë. E këzuar festë. E këzuar festë. Faleminderit. Miqësim familje, jam edhe me kamionistin e fundit, me Ilir Ketën. Ilir, përshëndetje, faleminderit që erdhe për të na dhënë një intervistë. Përshëndetje. Në fakt, kamionistët nuk flasin shumë, por mendojnë shumë. Po, mendojnë. Ju jeni kamionist, cili keni një eksperiencë më shumë se 20 vjeçare. Po, 24 vjeçare. Me përgjithsisht, me çfarë kamionesh jeni? Po, më të po jam, po kam punuar me kamiona Iveco, Actros. Edhe... Sa tonaj, me çfarë tonajë? Po, me tonajë të rënda. Me tonajë të rënda. Me tonajë të rënda. A janë rrugët tona të vështira për ju? Paka shumë... Paka shumë problemet? Paka shumë problemet kryesore që janë rrugë, është... Nuk e respektojnë shumë kamionistin. Pra të kërkohet sipas teje më shumë kujdes kundër. Po normale që duhet shumë, nuk e respektojnë shumë kamionistin. Si është vetura, tash ajo ku ka trafiku futesh, nuk të respektojnë fare, nuk të shohin, nuk. Ju qëndroni gjithmonë krahun e djathtë. Po normale krahun e djathtë dhe sa edhe i ruajm gjithmonë. Dhe e kam vënë re. Si edhe edhe i ruajm gjithmonë që futen keq. Ajo. Po, si e gjeni veten tek kjo pjesa e kamionistëve shqiptar? Po, pjesët e kamionistëve gjave gjetëm një ngrohtësi. Është gjë interesante. Interesant, gjetëm një ngrohtësi u bë gati i vitit sa që është formuar grupi. E ne folim në portale gjithë me çunat, si me Bertagën, me Lje Karapicin, me Albert Metasanin, edhe me çunat e tjerë. Për shneta, kurëm njëni tjetrin. Qartë. Po edhe kur keni problematika të ndryshme shpëndarë. Dhe problematika të ndryshme folim, jo ndaj defekt. Po, zgjidhet. Zgjidhet, çdo gjë zgjidhet. Tashin që është bërë me këto portale, me telefonin, më ashtu zgjidhet. Qartë. Nuk ose ngelesh. Ashtu. Mirë. Unë falenderoj për këtë intervistë shkurtër, e morëm të shkurtër për edhe rof, për të falenderuar shumë edhe për kontributin që jepni. Rof, falenderoj. Se punoni kohë dhe pa kohë, apo jo? Po, normale, nuk kena orar. Nuk kena orar. Dhe më tepër, ku kena defekt, ku kena defekte, defektet e makinës të ndodhe, makinat e defekte gjitha, kena servisin tonë në Luqe, është zoti Bestik Nezha, shumë nga mi preta në afronë, nga bëjmë defekte dhe atje. Me qënë se jemi në rastin e festave të fundvidit, dojat me edhe një mesaj nga Iliri për kamionistët shqiptarë, jo vetëm Shqipëri, por edhe jashtë, ku është shurimi ti? Përshëndes gjithë kamionistët shqiptarë Forever in the World, që janë edhe gjithë botën, edhe për festat e fundvitit. Mirë miqësi në familje, dhe një ndër problemet kyçe dhe kryesore me cilët kamionistët shqiptarë kanë probleme në Shqipëri, janë dhe kartat e tahografit, që merë në një kohë relativisht të gjatë. Është një kohë që kryon mundime, por edhe shpenzime. Kështu që edhe një këshillë fundit mund t'a jepni në fund për emisionin Sin Familje. Dhe rëndësishme është që kamionistët me të vërtet u thojnë largë, por ata gjithmonë e kanë të lidhur zemrën e tyre me familjen që është po larg, por tashmë ata gjejnë edhe mënyra të ndryshme alternative për të lidhur me njëri tjetrin. Dhe natyrisht, media publike, siç është Radio Televizioni Shqiptar, është i dedikuar për t'u përkushtuar të gjithë familjeve shqiptare, edhe atyre të kamionistëve tanë të respektuar kudo në botë. Në vigjilje të çdo krishtlindje dhe vitit të ri, të gjithë shijojmë këngën e famshme të Chris Rea, I'm coming home for Christmas. Po vi në shtëpi për krishtlindje. Por, natyrisht, ka një vend të veçantë në kabinën e çdo kamioni të vogël, apo të madh, për ata që udhëtojnë nën dëbor. Ata janë kamionistët.